Shumë gati për kësi negociata me te shkun, kej. Ska shkun me ti? E fillu këtu, bro. Kur t'filloj negociatet, zonë t'gjallë vlumeni. Ti e këshilthari emi. Do me thonë ti s'din, ti s'menon, ti menon me kokën tema. Po ti je, qka t'famune? Do me thonë qka t'urdhë? Meni fjallë ti e labradori emi. Kape, kape! A bedi, qa veç le dihë. Qishke një një fjallë vejtë? Leq në kartë e në pregledë. Leq në kartë e në pregledë. Edhe mërë, master, master. Leq në kartë e në pregledë. Qa është edhe mërë t'i kinë. Ti, Orhan, a kisha mujtë. A kisha mujtë edhe une me konë qërto, ha? Qka përdo më beti nga një metë? Po, me konë edhe une pjesë e qytynë e negërciatave. Edhe ti përdo mu bo sërbe, ha? U, zotit vrav, ty zdoja të vav, që është pithu teze sërbe. Paj, teza kone mire ka urani, po më një ti mund është me konë pjesë edhe pagu është për këtë punë. Sa? Ka 40 euro. Qërë ma bre, tezen për 40 euro e ndronë nacionalitetin. E, Orhan, 40 euro, jo, 40 euro. Kushin shpikat? Kushin me t'po, shpejt, edhe mos me dollë deri sa t'kryur bashkë bizetim. Kushin, shpejt atje, shpejt! Mare, duhet me t'ardhë, tezër nuk e bën sërbe, e labinotin e bën sërbe. Hajt, hajt, si kom e t'vra zoti, me shto dy durt kom rrit. Scheiße. Hallo. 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 Hello. Maybe not my little man. Hello. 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 Yes. Yes. Have a shit, please. Have a shit. We have to wait for a delegation of Kosovo. They're late. Please, Mr. International. Yes. That you're sitting in the middle of this location. Don't call that the delegation of Kosovo. But that is delegation of... Berizaj. No, Prishtina, my mom. Okay. D'akord. D'akord. Hello. Jo, d'akord, po thuj Prishtinës let vin vlo, ose... Po dhe më qomna vlo, jem pagu parë t'i kem morë. Hello. Okay, okay, hello. Delegation of Prishtina, is it okay? Is it, hello. Yes. Qëllë me shtë gambo, tadi, qëllë me shtë gambo, veç nami pri. No. Is problem, është problem. Ata duhet marrin viza mas pari, mas pari duhet prejt për viza, shumë y. Mas dhe duhet me ndru tre aeroplani. Për me ardhë deri këtu vend të akim, problem. Në thonis. Pa, znate, e gospodin, ovo je veoma obično. Oni mogu da priznaju našu državu i posle toga neće imati uopšte problema, mislim... Mogu putovati po Evropi bilo gde bez vize, znate, mislim, to je obično. Oh, you don't have u? No. Say u. U. No. You say u. Hello, hello, hello. Festojmë von, a? Belista. Unë do të flasë parit, ose nuk po i hisë. A, zotë jamë, mëse po kalam maj, unë jam përfatësu si shtetit. Shteti më ka caktuar mua të flasë. Ja, se shtu i mërë ti meritat. Unë të mërë meritat unë, nipit, nuk e shetë Kosovën ku. Në regull, lorna, fali, pari, s'ka problem. Hello, Mr. Avni Bobaj, willkommen.
Willkommen. Willkommen. Hello. Hello. Dobar dan. Mrš bre novembar tamo u decembru. Hello, mislim novembar in decembru. Hello. Moje vetan, a pšet ta mrš. Mr. Bobaj, please have a shit. Box! A šta je to? Zastava neke benzinske pumpe? E ovako, gospodine internacionalac, ta zastava ne sme biti tu. Mislim, ukoliko ona bude tu, mi moramo ići tako. Yes. Kurio! Yes. Čekaj još tljamuriju. Pse, a potadi mi imbi! Yes! Yes, proće. Yeah. Ili ovaj gospodin internacionalac, pošto mi nemamo zastavu sa sobom, idemo po zastavu da uzmemo zastavu. Kada se dok kametni oko džamote komstvu. Če? Yes. Now, continue negotiation. Yes, very good, very good. Okej, okay. Mislim, ko ste vi? Mislim, ovog novembra, znam ga, viđam ga ponekad na severu. A ko je ovaj mali? This is Mr. Avni. This is the nipple. This is the nipple of the nipple. Ustaj, bre! Ajde, lične karte na pregled. Uljno mora. Gora mi uljno. Ajde ovako. Recite što hoćete. Ajde, ministar, volite. Ja, volite se, te krkove. Ajde, što hoćete, ajde, pričaj. Negociota. Za šta? For Kosovo. For Kosovo. Kosovo? For. Ovako. Što se tiče albanskog problema, trebamo dobro znati da Kosovo je Srbija i kolevka srpskog naroda, a tako će i biti. Dobro, vlove, ba smo se šobotu. Što je sve? Čak i Ajvan. Kronijom. Hajde. A da uj. Pa šeš da uj, vodim kiška, mar pasaporta, ne ikme. Kjence, Ajvan. Ajde sada, gospodo, ajde recite šta hoćete. Vidite. Čak, vi da normalizujemo. Šta hoćeš? What is your plan? Çfarë thot? Cili është plani? A plani? E plani? Nuk kemi plan. Sa dion jo. No plan. No. No, very good. Very good. No plan. Okay. Mr. Serbia. What is your plan? Ma nema tu plana. Kosovo je deo Srbije. E, takođe, mi ćemo ispuniti sva ova manjinska prava. Pa, eto, iz Albance. Pa, otvorak što... Pa, thot, Kosovo me će pjese Srbis. Kurjo, a? Da, novembar, dođemo. Dođemo. Da. Evo, uzmi ovo za novu godinu, za decu. Još jedno. Marš, bre. Zotavniju, sjedno mi u... Znaš tu neke mi je tu arđat me taj... Ajte, voš ti... Kurio! Zotavniju, ajte, voš se... Pa i spodivalo, ajte, ćuš me... Ej! Već kam je opaj tu, bre? Pa, buna, buna... Pa i ja ti, Lenja i dede... Pa ćuš, mare mu opaj tu, me i dede, baš kimit me, Srbin! Te ja peša čvore o Srbin! Ko šta be mu baš kome Srbin? Ministri! Gadan, a nuk bëm kinëse po dialogu... O, kinëse, pa, kinëse! Nuk u dhe nuk bashkë! Qërka s'ni s'me, po, hajë!